keni marrë kështë vot demokratike, sa ma tepër që keni marrë vot të koncentrune të feve në Gjakovë, se një terenin në Gjakovë. Atër vje keqë... Po atër dhe mu po vje keqë se tash mos të shite një artista një një tjetër. Leta, leta reagon të rinë. Dhe gjo, tash let spjegoj edhe unë se nuk kemi këto gjo artista, se nuk kemi teatr, po partia... Jo, jetu e lujt një rëllë shumë interesant. Leta, përfunda. Nuk ka fare të bëj me partijë fetare, edhe nuk mund të në veshë... Për që ato, e kuj ke marë votat? Pri kuj ke marë votat? Nëse s'ka të bëj. Pri kuj ke marë votat? Jo, të rego sigur atë përgjigjëm. Ajtë lutëna. Po, atër, rëthin e votat ku i ka marrë partia shqiptarë të revolucionit Kosovës, unë besoj që atajnë qytetarë të Republikës Kosovës edhe nuk është në katë nëse je katolik edhe votor një partijë caktur. Dhe pse votën, pse je demokristian? Kaq, edhe vërteton teorinë teme. Zotëri ndëruar, nuk e di që kemi priftin kryetar as papën, partia shqiptarë të revolucionit Kosovës është parti me vlera kombëtare. Kërkush si mohon vlerat kombëtare, kërkush nuk është të i mohu vlerat kombëtare, po kur ka demokristiane, do të thotë e ka dhe një element fetar, nëse do një me mohu, mohoni. Atëher, shletoni pak të theunin e ko, kur është themelu kjo parti dhe përsa është themelu. Po e kam pa dhe sarë kemi qenë në qeveria dhe edhe qysh kemi shërbju si leves e cilës qeveria, dhe ato e kam pa. Atëher, jo nuk kemi si lev, na, ne e partin vete, nuk është një me keqëpërdor, me keqëpërdor. Për që ta për herë të parë, po garoni ju me kandidate e s'keni garu dhe herave të kalume. E qka do të thotë kjo, ne s'kemi të garu, ma po së mund të do dhe herë. Kjo do me thonë se për herë të parë, do me thonë garoni edhe të regoni forcen e juj për koalicione dhe për të marë drejtori edhe ku do të jepni me siguri me gjasë edhe ju drejtor. Apo dhe kjo është... Në edhe është Zotëri, më drejtu lartë, të ashtë i masi lipi diskutim, edhe kur të akuzon për diçka që shijet, është e poster si loti, s'kom qka. Veç le ta përfundon se s'është si s'jeni në pozit një, ti ki mikrofona e kolli dhe direkt. Në studio vre bura të erë dhe po debatojnë për partit fetore. Jo, edhe katoliket kanë të drejt vote, edhe katoliket kanë të drejt të kanë një parti, atër kjo si pasjus i bjen që dhe gjitha partit politike në Kosovë janë partit muslimane, sepse 90% e shkratit të nërë muslimane. Jo, këto e thani ju, këto e thani ju, nuk e tha shumë. Po ju faktikisht e keni fut këtë ndasi me këto emërtimet demokristianë, se mu hisë se më interesonë, asa është muslimane, është katolik, vishë është shqiptonë. Jo, po kjo... Juve si shduket keni dasht me vequa dhe me marrë, me konzervu një vot për me pas mundësi me qeverisë. Apo, gjeni shumë gabim edhe nuk e njefni, nuk e njefni si ashtë të miru partija shqiptare, demokrasione, edhe cili ka qenë misioni sajmë, gjeni shumë keqë. Qështë do qëtë është, zëtëri kolle, ju falen drejtë, por... Këtë parti e kanë themelu shumë njerës në dojë ti kombi... A ju ka përkras, zëti Anton Qeta, pytjet fundit. Qëka ju ka thonë Anton Qeta për themirimin e kësaj partije? Qëka ka thonë, se nuk di s'kam qenë aty. Ase, din, unë e di shumë mirë, falen dire për inkuadrimin. Zotri Golek, ju falendroj për këtë pjesë që ishit në emision me një përdalim prej